Synimi i këtij takimi është që ne jo vetëm të prezantojmë cilët do të jenë 24 administratorë, ashtu si ministri Çuçi e tha, përfaqësuesit direkt të kryetarit të bashkisë në territor për të ofruar shërbimet, po sigurisht edhe për të siguruar që njihni kompetencat, edhe ashtu siç tha edhe ministri Çuçi, do të kemi një trajnim të veçantë në mes kësaj jave për të siguruar që secili ka gjithë informacionin e nevojshëm se çfarë do të thotë të menaxhosh në mënyrë moderne administratën e atyre që sot janë njësit, 24 njësit administrative të Tiranës. Reforma në teori i ka bërë komunat formalisht pjesë të Tiranës, tani është koha që në praktik ky dallim të mos ekzistojë. Pra të mos kemi më shërbime të diferencuara, shkolla me standarde të ndryshme, rrugë me standarde të ndryshme, mbledhje mbeturinash me standarde të ndryshme, transport publik me standarde të ndryshme, midis zonave të reja, pra komunave të vjetra, dhe njësive të Tiranës. Pra i gjithë çelësi i suksesit ton do të jetë në sa do të arrim që të sigurohemi që i njëjti standard që ofrohet në Tiranë, të ofrohet në çdo cep, në Tiranën qendrore, të ofrohet në cepin më të largët të Tiranës për gjithë shërbimet publike që ofron bashkia. Siç e dini nga ligji, ju emëroheni administrator. Pra, nuk jeni të zgjedhur. Në këtë sens, kjo nuk është një kontrat pa limit. Kjo është një kontrat në bazë të performancës. Dhe si çdo pozicion i emëruar, pritet që ai që emërohet të performojë si kusht për të vazhduar këtë bashkëpunim dhe si kusht për të vazhduar këtë kontrat që ne lidhim me njëri tjetrin sot. Do të thotë që do të jetë jo vetëm vlerësimi im edhe i administratës qendrore të bashkisë, po do të jetë edhe vlerësimi i qytetarëve. Në shumë marrëdhënie të ngjashme, në shumë kontrata që lidhen, është vlerësimi i atij që është klienti, vlerësimi i atij që merr shërbimet, ai që dikton nëse vazhdohet një kontratë me atë që ofron këtë shërbim. Nda njështë e mile, mos kemi asnjë iluzion. Jeni shumë për nesh, jeni njohur më përpara, por në këtë fazë, unë besoj që do dallojmë shumë qartë njohjet personale që mund kemi nga bashkëpunimet kaluara me detyrën që po marrim për si për sot. Ne do të anketojmë rregullisht komunitetin ku ju do të shërbeni dhe në varësi të vlerësimit që komuniteti do të japi për shërbimin që ju ofroni si administrator, do të jetë edhe mënyra se si ne do të vazhdojmë bashkëpunimin dhe kontratën që lidhim sot. Të kundër gjeni një derë të hapur, një telefon të hapur, një zyrë të hapur 24 orë në ditë. Në çdo rast, edhe në mes natës, nëse do të ketë një emergjencë apo nëse do të ketë situata ku do duhet ndërhyrja ime personale dhe kabinetit qendror të bashkisë, konsiderojeni këtë një linjë të hapur komunikimi. Por nuk është një derë e hapur për kompromise. Kjo do të thotë që nëse komplementoni punën dhe besimin që ju jepet sot nëpërmjet kësaj kompetence të deleguar, atëherë dera ime nuk është e hapur. Ndaj dhe miqtë e mi, ashtu si kam pritshmëritë shumë të larta nga secili prej jush që sot do të marri vulat dhe përgjegjësinë për drejtuar administratën, ashtu do të keni edhe një kërkesë llogarie që është po aq e lartë sa pritshmëria që kam nga secili prej jush. Nuk është sekret që propozimet tuaja fillestare kanë ardhur nga grupimet politike që fituan këtë fushat. Dhe nga ky moment, nga ky fjalim, 24 administratorët janë 24 administratorët e bashkisë së Tiranës. Në administratën tuaj dhe në njësitë tuaja administrative do të valviten vetëm dy flamuj, i Republikës së Shqipërisë edhe i bashkisë së Tiranës. Flamujt e partive do t'i parkojmë për fushatën e radhës, por ajo që shumë e rëndësishme është që t'jemi të qartë që nga ky moment ne nuk kemi ndarje të këtyre ose të atyre, dhe ashtu siç funksionuam në fushat si një ekip unik, të 24 administratorët janë ekipi ynë unik që ka uniformën e bashkisë së Tiranës. Dhe me të njëjtin dinjitet me cilën do të fillojmë këtë punë, me të njëjtin dinjitet vazhdojmë nesër ditën e parë të shërbimeve, por të siguruar që nuk ndërpriten shërbimet asnjë ditë në njësitë administrative ku ju do të shërbeni. Detyra e parë është kjo që thash tani, që të mos ndërpriten shërbimet. Kjo është arsyeja pse në kohë rekord brenda 24 orëve ne bëjmë emrimin, ju japim edhe vulat që do të përdori njësia bashkiake, që duke filluar nga dita e parë punës, asnjë qytetar mos të mungojë nevoja për një certifikat, nevoja për një dokumentacion, nevoja për një celebrim, nevoja për të gjithë gamën e shërbimeve të ndihmën ekonomike dhe të gjithë gamën e shërbimeve që ofron bashkia jonë.
në momentin e parë që në Bashkinë e Tiranës shfaqet një person i cili vjen dhe kërkon këtu certifikatën, sepse nuk e gjeti derën e hapur në njësinë. Vjen kërkon këtu celebrimin, sepse nuk e gjeti derën hapur njësi. Vjen dhe kërkon këtu shpjegime ose ndim për diçka që është njësia administrative, është në fakt shenja e parë që njësia nuk po funksionon. Dhe do të jetë shenja e parë se si ne do të kuptojmë që qytetarët nuk po i marrin shërbimet në, se s'duhet përmend shembull, në X njësi të komunës ose të bashkisë vjetër, do të jetë shenja e parë që diçka nuk po funksionon. Ndaj miqtë mi, nëse doni që kjo marrëdhënie të jetë një marrëdhënie serioze dhe afatgjatë, të paktën këto 4 vite që do të punojmë bashkë, do të kërkoja shumë që asnjë qytetar të mos largohet i pa informuar ose i pa shpjeguar për gjithë shërbimet që kërkohen nga njësia juaj. Në njësi tuaj administrative, ju jeni Bashkia e Tiranës. Do të thotë që çdo administrator është kryetari i Bashkisë Tiranës, është MKMB-s, është përfaqësuesi direkt i deleguar me kompetenca nga kryetari i Bashkisë Tiranës. Dhe ju lutem mos e harroni këtë për asnjë moment. Detyra e dytë është një kontroll i plot mbi territorin. Sot kishte disa njerëz që pasi udhimin e parë e bën me autobus, sigurisht që gjetën material për të bërë gallat, për të bërë gastorin edhe për të bërë hokatarin. Po unë ditë ju them këtë, që edhe kur ju të shkoni ditën e parë me autobus, me këmbë, në biçiklet, nuk vë njërin dyshim që ju s'keni një makinë. Por është e vetmja mënyrë se si ne mund të kontrollojmë shërbime që kanë dalë jashtë kontrolli në 4 vitet e fundit. Dhe ju them një gjë, botën nuk e kanë ndryshuar asnjëherë gastorët, hokatarët apo ata që tregojnë barcaleta. Botën e kanë ndryshuar administrator që funksionojnë me parimin, sidomos në Shqipëri, beso për kontrollo. Ndaj miqtë mi, për gjitha këto shërbime, duke filluar nga ai që ju ilustrova, mund tallen ditën e parë, por kur ti shikojnë që në mënyrë të rregullt hipni vetëm autobus që të sigurohuni që shërbimi funksionon, do të shikoni se si kompanitë do të fillojnë të performojnë. Është vendi tipik ku parimi frika ruan vreshtin funksionon më mirë se në çdo vend tjetër. Për te ligjeve dhe legjislacionit duhet të kuptojnë që ne do merremi personalisht me çdo shërbim. Kjo do të thotë që ju do të merreni personalisht për të siguruar që kompanitë që kanë fituar tenderat e pastrimit e bëjnë realisht pastrimin. Dhe do të presim nga ju që në çdo orë të ditës ose të natës të sinjalizoni dhe të mbani një raport, sigurisht me ndihmën e administratës tuaj, nëse meritojnë disa kompani të futen në një listë zezë se nuk e kryen këtë shërbim, nëse disa meritojnë të uhiqet urgjentisht licenca se mund të kaluar një ditë pa mbledhur mbeturinat ose pa ofruar shërbimin e autobusëve, nëse ka probleme me ujin e pishëm, do të jeni përgjegjës direkt që të ndërmjetësoni zgjidhje me kompaninë e ujësjellës kanalizimeve Tiranës. Dhe për shumë këto detaje do të kemi disa aksione duke filluar nga java tjetër, siç është aksioni pastrimit dhe aksione tjera, por përpara se të ftojmë qytetarët që të bëhen pjesë në aksione publike, në organizime vullnetare, fillimisht duhet garantojmë që bashkia po bën maksimumin. Në 4 vitet e fundit bashkia nuk e ka bërë maksimumin. Unë besoj që minimalisht shumë prej këtyre kompanive që ofrojnë shërbime kanë të paktën 50% më shumë për të dhënë, edhe në pastrim, edhe në shërbimin me ujë, edhe në transportin publik, po sigurisht do të ketë dhe zgjidhje afatgjatë dhe do të ketë inovacion në të gjitha këto shërbime. Por unë besoj që ne mund të rrisim cilësinë e shërbimeve nëse nga dita e hënë të 24 administratorët shkojnë vetë në linjat e autobusit në njësit ku janë. Shkojnë vetë dhe inspektojnë vendet e grumbullimit të plerave. Shkojnë vetë në komunitet dhe kuptojnë vjen apo nuk vjen ujë i pishëm dhe sa kohë ka që zgjat ky problem dhe ku kanë shkuar investimet që mund t'jen bërë në gjitha këto fusha, por që me sa duket nuk kanë asnjë duk në komunitet. Ku janë rrugët e shqepura dhe pse kemi pasur një drejtori të rrugëve që nuk ka punuar as për të ndryuar ndriçimin, as për të mbushur gropat e rrugëve, dhe do të jeni zëri i parë që përcjell këto ankesa në drejtoritë tona që do të reformatohen, ashtu siç ka filluar reformatimi me drejtorët e ndërmarrjeve duke filluar nga sot. Do të jetë detyra juaj që të sinjalizoni afër pranë Ninuvit për ndërtimet pa leje dhe për një kontroll shumë të rrept mbi territorin. Do të jetë detyra juaj që të bëni sinkronizimin me policinë bashkiake, sapo kemi emëruar drejtorin e policisë bashkiake, Ermal Kaplani, ka qenë me detyrë në drejtorinë e përgjithshme të policisë, më parë zëvendës drejtor i qarkut Korçës, dhe kam besim të plot që me drejtorin e ri të Inuvit, drejtorin e ri të policisë bashkiake dhe tatim taksave, tre ndërmarrje që kanë pasur disa nga problematikat më të rënda për qytetin tonë, disa prej tyre të kthyera në banda që ishin kthyer në
në historitë më të dhimbshme të qytetit, besoj që me tre drejtuesit e rinj dhe të tjerë që do të pasojnë këtë javë, do të kemi një performancë të jashtëzakonshme dhe besoj që ju do ta shfrytëzoni këtë mundësi dhe ndërmarrjet e bashkisë të vini në dispozicion me gjithë fuqinë e tyre të anëtarëve të komunitetit tuaj. Do të jeni të parët që duhet konstatoni të gjithë kundravajtjet administrative që ndodhin në njësinë tuaj. Pra të kuptoni që ky post, përveç se është një privilegj, është edhe një përgjegjësi e madhe. Nëse ka ndërtime pa leje apo nëse ka abuzime në territor, do të jeni të parët që do duhet alertoni të gjithë instancat përkatëse. Ju do të jeni avokat. Kompetencë e juaj është jeni avokat të komunitetit tuaj. Kjo do të thotë përpiloni nevojat që ka komuniteti për investime. Ju duhet jeni të parët që thoni shkollat e komunitetit tim vuajnë dhe kjo është arsye pse duhet të ketë prioritet filan shkollë, e cila ka vite që nuk është vendosur. Në qoftë se ka komunitete ku prej kohësh nuk kanë parë një kovë asfalt, duhet jeni të parët ju që avokoni që nga buxheti që do të bëjmë këtë vit, pra ai që bëhet në fund vitit, për të siguruar që komunitetet tuaja marrin investimet që meritojnë dhe për cilat kanë vuajtur prej kohësh. Ju do të keni përgjegjësi për administrimin e gjithë hapësirave publike, për parqet, për lulishtet, për këndet e lojrave, për terrenet sportive, për bibliotekat. Të gjitha këto, në fakt nuk kanë qenë në këtë derexhe për para 4 vitesh. Po jo vetëm që nuk u ndërtua një eri në 4 vitet e fundit, sepse administrata e Tiranës i la edhe parqet, edhe lulishtet, edhe shesh pushimet, edhe terrenet sportive. Po ajo që ndodhi është që u vandalizuan. Ku njerëzit shikojnë një administratë e cila nuk kujdeset dhe që nuk e dënon apo e denoncon vandalizimin, sigurisht investimet nuk ruan. Mjafton të ktheni kokën mbrapa dhe të shikoni se si muri përballë bashkisë, që duket çdo ditë nga dritarja e kryetarit bashkisë, është vandalizuar. Mjafton të shikoni orën e sahatit që në katër faqe të ndryshme dje, sot është rregulluar, tregonte katër orare të ndryshme. Sinjali që qyteti merr është ku kryetari i bashkisë nuk heq dot grafitin nga muri që sheh përdit. Dhe ku vetëm mbas murit është një territor që ngjan një favele, ato që shohin në Amerikën Latine. Dhe ku kryetari i bashkisë ngjet çora, imagjinoni çfarë ndodh në pjesët e tjera të komunitetit. Miqtë e mi, me këtë standard do gjykohet dhe njësia juaj. Nëse hyrja në njësinë tuaj është e mbushur me plera, as mos pretendoni që të mblidhen plerat në cepat e tjera të njësisë. Nëse muret e njësisë tuaj janë mbushur me grafiti, sinjali që njerëzit marrin është nëse këtyre u shkaravit në mur, sigurisht mund të shkaravitet çdo pjesë tjetër e lagjes. Nëse thyen dhe dëmtohen investimet, stolat, parqet që janë në oborrin e njësisë tuaj, sigurisht sinjali që njerëzit marrin është që kjo lejohet dhe mund të bëhet kudo. Ndaj miqtë e mi do funksionojmë me parimin e asnjë xhami të thyer. Do thotë që sa prishet një gjë duhet të insistojmë që të rregullohet, është e vetmja mënyrë, duke mikromenaxhuar çdo problem të vogël që japim sinjalit sinjal komunitetit që ka ardhur një erë e re në Tiranë dhe ku nuk tolerojmë as dëmtimin më të vogël. Vandalizimi dënohet në këtë vend, ndaj unë nuk kam ndërmend që të shpenzoj paratë taksa paguzve nëpër territore ku investimet tona vandalizohen. Ndaj është shumë e rëndësishme që administrimin e hapësirave publike dhe të investimeve të bashkisë ta keni prioritet edhe në qendër të vëmendjes. Detyra 6, edhe ndoshta këtu e mbyll të përmbledhjet detyrave për të vazhduar me shpërndarjen e vulave dhe emrimet, ka të bëjë me kompetencat që keni në emërtimin e rrugëve, sheshëve dhe objekteve të tjera. Sigurisht roli i bashkisë është që të akomodojë interesa publik, po ky nuk është një proces për të bërë çoka, as për të kthyer rrugët e Tiranës si Atlantic City apo Las Vegas si që shohim në Kamës. Ideja është ta bëjmë Kamzën si Tirana, jo Tirana si Kamza. Kështu që ju lutem, kjo është një përgjegjësi që ofron dinjitet, që është një moment që kërkon respekt të emrave të shquar, të momenteve të shquar të historisë edhe të atij komuniteti, por nuk është një kompetencë që duhet abuzuar për të bërë gazi botës siç ndodh në bashkinë që përmenda më sipër. Ndaj ju lutem kurrë në asnjë moment mos e humbisni dinjitetin postit që do të merrni përsi për sot, qoftë edhe në kompetenca siç është emërtimi i objekteve, rrugëve edhe sheshëve. Keni kompetenca për të shpërndarë titullin deri, për të propozuar kryetarit të bashkisë për njerëz që duan respektuar në komunitet dhe që meritojnë një mirënjohje nga komuniteti. Sërish, ky nuk është një moment për të bërë çoka partia. Ne kemi një shans historik që edhe në gjeste të tilla, si titujt e nderit, të kemi një mundësi ku të vlerësojmë njerëz që normalisht nuk janë në mod në Shqipëri. Normalisht kanë qenë mod të fortit ose gangsterët. Ky është një moment për të nderuar kush është nxënësi që ka dalë me të gjitha dhjeta në komunitetin tuaj dhe për të siguruar që promovojmë një mod të re,
të qytetarëve të Tiranës. Ne kjo është arsyeja pse ndrojmë Florenc Hoxhën me Skerdi Drenovën, për të siguruar që më në fund kemi një qytet ku shkon ajka sipër dhe lumi poshtë, dhe jo siç kemi pasur në 4 vitet lumi sipër edhe ajka poshtë. Dhe kjo është arsyeja pse vëm 24 administrator si ju, që të sigurohemi që kjo vlerë ku ne besojmë respektohet qoftë edhe në gjestet modeste, si që janë titujt e nderit, apo emërtimet. Këto janë disa nga kompetencat, jam i sigur që të mërkurën do të keni një trajnim të detajuar edhe të plot, do të keni gjithashtu dhe një ekip njerëzi që do tjetë në dispozicion edhe nga bashkia, por dhe nga projekti Ministri Çuçi, dhe do doja shumë që të filloja me prezentimet, edhe të fillojmë edhe me... Fillojmë me një sinjë. Administratore e njësisë një është zonja Trëndelina Jaku. Lina është një grua jashtëzakonisht e përkushtuar, është inxhinier kimike me profesion, me një eksperiencë në sektorin privat. Jam i sigurt që do bëj një punë të shkëlqyer në njësi numër 1. Kujtoj që nga njësia numër 1 kanë dalë administrator të tjerë shkëlqyer si Lindita Nikolla, dhe do isha shumë i lumtur që të vazhdoje. Dhe si i thonë asaj shprehjes, mos ju humbë vula. Njësia 2, do të ketë si administrator zotin Eles Gjoza, është ish kryetar i mini bashkisë, sot drejtues i njësisë administrative, ushtarak, unë si fëmijë ushtarakësh kam shumë respekt, edhe një sportist i mirënjohur që jam i sigurt do të vazhdoj punën e mirë. Një tjetër zonjë do drejtoj njësi administrative numër 3, ajo ka studuar biologi, ka një eksperiencë të gjatë si mësuse edhe si drejtuese në institucionet arsimore. Quhet Erges Tanika. Sukses me katë letër. Kemi një tjetër zonjë në njësi numër 4, është zonja Liri Qoshi. Ajo ka një përvojë gjatë si mësuese, është aktualisht aktiviste dhe punon në Institutin e Zhvillimit Arsimit, edhe mësuesit kanë treguar që janë dhe menaxherë shumë të mirë. Një tjetër zonjë do drejtoj si administratore njësi numër 5, është zonja Violeta Kila, ka përfunduar studimet për Institutit Bujqësor, dhe ka një eksperiencë të jashtëzakonshme në sektorin publik. Njësia numër 6 do të administrohet nga zoti Adriatik Merko, i cili është njëkohësisht edhe jurist, edhe ekonomist, dhe besoj do të bëjë një punë shkëlqyer në kombinat. Një tjetër zonjë në njësi numër 7, Gjinovefa Kadria, është ekonomiste aktualisht në kryetare njësis, do të administrojë këtë njësi në 4 vitet e ardhme. Njësia numër 8, do të administrojë nga zoti Erion Gjafa, gjithashtu ekonomist dhe jurist, me një përvojë gjatë edhe në sektorin privat. Adash. Kemi një tjetër zonjë për njësi numër 9, zonja Adelina Albrahimi, ekonomiste në profesion dhe me një eksperiencë 10 vjeçare në supermarket privat. Njësia numër 10 do drejtohet nga një zotëri, zoti Arjan Hamiti, mjek me përvojë edhe gjithashtu në mësimdhënie si profesor, jam shumë i lumtur. Një
Njësia numër 11 do të administrohet nga Zoti Gentian Arapi, një avokat i shkëlqyer me eksperiencë pune edhe në postën e Shqipërisë, edhe pranë qësutës. Komuna Petrel, ose ish Komuna Petrel, sot njësia administrative Petrel, do të administrohet nga Zoti Sokol Kupi, inxhinieri talentuar, por dhe një administrator i Zotit. Sokol. Njësia administrative FARC do të administrohet nga Admira Bria, një jurist, ushtarak, punojnë si policist më përpara, edhe një administrator që besoj do të bëj shumë për FARC. Njësia administrative DAJT do të vazhdoj të administrohet nga Zoti Kujtim Qefalia, me cilin gjithë banorët e DAJT-it një e mirë, edhe që do të vazhdoj historinë e sukseshme deri më sot. Njësia administrative Zallbastar do të ketë një administrator të ri, tek Zoti Gent Sita, ekonomist i shkëlqyer, dhe gjithashtu ekspert i bujqësisë që besoj do të ndihmoj shumë atë zonë që ka shumë nevojë për ndihmë. Njësia administrative Krap do të ketë gjithashtu një djalëtrisë si administrator, inxhinier mjedisi me eksperiencë profesionale edhe në disa poste publike, Zoti Alfred Braja. Komuna Baldushk do të administrohet gjithashtu nga një jurist, nga Zoti Ilir Bermeta, gjithashtu një komun me potencial të jashtëzakonshëm bujqësor. I mbaruam gjitha? S'kam thënë shumë gjërë që. Okej, dikush duhet të ndihmoj me fletën e fundit të... Komuna Shëngjergj do të ketë si administrator gjithashtu një ekonomist nga ekonomia agrare, një gjë që ka shumë nevojë në Komunën Shëngjergj, nga gjithë fushata doli shumë qartë, Zoti Shpëtim Sina. Jam shumë i lumtur që në ish Komunën Vaçar, sot njësia administrative, do të kemi një vazhdimësi me një administrator të shkëlqyer, te Gentian Myrtaj, dhe me zi pres punën bashkë në këto 4 vjetë. Njësia administrative Kashar, do të ketë gjithashtu një administrator të ri, është një djalë i shkëlqyer që kam pasur mundësinë ta njohë dhe besoj do të bëj për Kasharin më shumë se ç'është bërë në gjitha këto vite që kemi parë, Zoti Erin Çat. Në Komunën 5 gjithashtu kemi një djalë të ri, një ekonomist mjaft i Zotit, quhet Besmir Kola. Komuna Ndroq do të administrohet nga Zoti Xhavit Ceka, diplomuar në shkenca komunikimit me një eksperiencë edhe të mëparshme si nënkryetari i komunës.
Komuna Zallher do të administrohet nga zoti Arben Maloku, një jurist me profesion, por dhe me një eksperiencë si administrator edhe në sektorin privat. Dhe Komuna Bërgjit, Refik Velia, është këtu? Zotë Refik. Se kisha përshkrimin, se ndodhin dhe aksidentë, është vetëm dita 2 e punës, po nga që njemi, të rrë shumë sukses dhe me kratë. Ndërkohë, dua shumë që të përdor këtë mundësi në fund fare, edhe për të dhënë një fjalë katër kolegëve që nuk patën mundësi, tre kolegëve që nuk patën mundësi të bënin një përshëndetje shumë të shkurtër dje. Dua të ftoj këtu përpara tre nënkryetarët e bashkisë, i katri nuk është këtu, kishte një obligim tjetër. Dua të ftoj Bruna Paskalin, Arbi Maznikun dhe Isuf Sheun. Duke qenë se dy nga nënkryetarët kanë gjithashtu edhe obligime, duke qenë se shërben ende në qeverinë e Shqipërisë si zëvendës ministra, pasi kanë marrë propozimin për nënkryetar, deri në fund gushtit do të paraqesin dorëheqjen edhe pastaj do të jenë me kohë të plot në ekipin e Bashkisë Tiranës. Po filloj me Brunën, me që të kemi zonjë edhe të kemi me shumë kimet në Bashkinë e Tiranës, se cili nga i përshëndetje të shkurtër, e pastaj gjithë jemi të lirë, mbas Arbit edhe Isit, që kalojmë pak kohë dhe në qofë se ka sqarime që duhet japim, edhe Ministri Çuçi që është këtu, edhe stafi i bashkisë që është në këmbë, do ishin shumë gatshëm që t'i përgjigjeshim të gjithëve. I nderuar kryetari i bashkisë, zoti Veliaj, të nderuar ministra, të nderuar kolegë dhe administrator. Jam vërtet shumë e lumtur që sot gjendemi së bashku në një eveniment kaq të rëndësishëm. Kanë qenë vërtet dy ditë shumë emocionuese dhe me rëndësi për qytetin tonë. Dje ka qenë konstituimi i Këshillit Bashkiak dhe marrja e detyrës nga kryetari i ri bashkisë zoti Veliaj dhe sot prezantimi 24 administratorëve të bashkisë sonë. Por thjesht këto dy ditë nuk kanë qenë ceremoniale, por kanë qenë dy ditë pune të ngarkuara për kryetarin e ri dhe stafin e ti, sepse qyteti ynë ka nevoj për shërbime. Qytetarët tanë ka nevoj që bashkia e qytetit të jetë eficiente dhe prezente. Dhe kjo është ajo çka ne, si drejtues të rinë të bashkisë të Tiranës, do të ofrojmë. Eficiencë dhe shpejtësi në shërbime, përmirësime për jetën e komunitetit, shërbime më të mira për të gjithë banorët e Tiranës, qofshin ata banor në Shëngjergj apo banor në Njësinë 5. Sfidat janë të mëdha dhe ne jemi të ndërgjegjshëm për këtë. Vështisit janë të shumta dhe prandaj ne që në ditën 1 kemi në dorë një plan konkret veprimi dhe masash. Natyrisht ka një shprehje angleze që thotë Roma nuk u ndërtua në një ditë. Por është e rëndësishme që çdo ditë të vëmë një tull në këtë ngrehin. Çdo ditë të hecim një hap përpara. Unë jam vërtet krenare që bëj pjesë në ekipin e Bashkisë së Tiranës. Dhe me që jam në këtë moment, më lejoni të përmendë disa nga detyrat që unë do të mbuloj gjatë këti mandati. Detyrat që unë do të ndjek janë sa sfiduese, aq edhe interesante. Ashtu si që kanë qënë edhe në këto dy vjetë si zëvëndës ministre e Ministrisë të Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes. Bashkëpunimi me biznesin, mbështetja e ti, zgjidhja e problematikave që ata kanë do të jenë në qendër të punës sime të përditshme në bashki. Ashtu si do të jetë edhe Këshilli Ekonomik i Tiranës, ku zëri i biznesit do të vi fuqishëm në bashkinë tonë. Dhe brenda kësaj sfere kaq të madhe dhe të rëndësishme, një vend shumë prioritar do të zërë mbështetja për gruan sipërmarrëse. Ky ka qenë dhe mbetet një nga prioritetet e mia, jo vetëm për faktin se kam qenë pjesë e këtij komuniteti përpara. Jo vetëm se kam ndjekur nga afër për 2 vjet në ministri këtë çështje,
as vetë për faktin që jam e vetmja femër në këshillin në ekipin e bashkisë, por sepse gratë sipërmarrëse e meritojnë këtë vëmendje. Kontributi i tyre është shumë i vyer për komunitetin tonë. Ndërkohë një drejtim tjetër shumë interesant i punës time do të jetë edhe bashkëpunime dhe binjakzimet me qytete dhe kryeqytete të ndryshme të rajonit, Europës dhe më gjërë. Çdo eksperiencë e re, e marr apo e dhën, na pasuron shpirtërisht dhe na bën më mendje hapur dhe inovator. Më lejoni ta mbyll fjalën time duke i uruar kryebashkiakut të ri të Tiranës Zoti Veliaj, kolegëve të mi dhe të gjithë administratorëve punë të mbar dhe si sot populli me kratë leta. Ju faleminderit. I nderuar zoti ministër Çuçi, i nderuar kryetar, nderuar deputet dhe këshilltar të Këshillit Bashkiak. Jam shumë i nderuar që të jem këtu përpara jush sot dhe të kemi mundësinë që t'ju përshëndes në këtë moment. Ne vim pas një fushate të gjatë dhe interesante ku nëpërmjet programit të kryetarit kemi marrë një set angazhimesh të rëndësishme për ta vendosur qytetin në shërbim qytetarëve dhe për ta tundur nga gjumi dhe për ta vendosur në punë. Dhe besoj se angazhimi ynë kryesor do të jetë që në secilin prej ditëve në vim të lejmë që punët të jenë ato që na gjykojnë dhe jo fjalët. Ndaj dhe do të ta mbaj shumë të shkurt pikërisht me këtë angazhim që na gjykojnë nëpërmjet punëve tona, nëpërmjet fjalëve. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirë mbrëma. I nderuar zoti ministër, nderuar deputet, nderuar administrator të rinj. Më lejoni t'ju bëj një kuotim të një prej penave të ardha të shekullit kaluar, Bernard Shaw, i cili ka thënë që njerëzit e arsyeshëm janë ata që përshtasin veten e tyre me botën. Njerëzit e paarsyeshëm janë ata që përshtasin botën me veten e tyre. Ajo çfarë i kërkohet këtyre administratorëve është që tregojnë krejtësisht të paarsyeshëm. Dhe ajo çfarë duhet të bëjnë këta duke u treguar të krejtësisht të paarsyeshëm është të bëjnë çfarë kryetari ynë tha. Të bëjnë një kontroll të plotë mbi territorin, të kenë monitorim të plot sistemin e transportit, shërbimin e transportit, komplet kontrollin dhe menaxhimin e mbetjeve urbane, krejtësisht kontrollin e lidhje me shërbimet civile të cilët kanë nevojë qytetarët. Dhe kjo do të thotë që ti jesh i përgjegjshëm, dhe kjo do të thotë ti jesh një qytetar. Të gjithë këta administratorë përfshihen mua dhe stafin drejtues të Bashkisë Tiranës dhe kryetarin vet është plotësisht i përgjegjshëm që kjo dhe këta administratorë dhe kjo administratë nuk i përket vetëm qytetit Tiranës. Tirana i përket gjithë Shqipërisë, kështu që bara jon është për të gjithë shqiptarët dhe përgjegjësia jon është për të gjithë ata. Faleminderit. Mirë, ju faleminderit gjithë nga zemra, e di që disa për jush që jeni të ftuar mezi po prisni të fillonin pushimet, ndërkohë që për administratorët nga nesër fillon puna. Dhe ne ju urojmë gjithë punë të mbarë edhe krah të lehtë. Faleminderit shumë.